Mbrëma zona e zotëri, po takojmë drejt për drejt kështu në magazinën lokale këtu në Klan Kosova, pas një super debati që ishte mbrëm në ekranin e Klanit, që vendosi një standard të ri të komunikimit të paktën nëpër studiot televizive. Ne vazhdojmë me karvanin zgjedhor dhe këtu nuk jemi vetëm, jemi bashk edhe me studentët e kolegjit UBT, cilë nga dy anët janë goxha në një numër shumë të madh dhe që dy palët nga ana ime majt dhe djath të interesuar shumë për zhvillimet në komunën e Rahovecit. Pra është komuna e Rahovecit që do të diskutohet, që do të debatohet rreth problematikave në këtë komunë, që është shuar për pasurinë në aspektin ose në fushën e bujqësisë dhe cila ka rastisur të ketë balotazh në zgjedhjet e 19 nëntorit, pra balotazhin e 19 nëntorit. Zona Zotrine po transmetojmë drejt për drejt në Facebook, në Klan Kosova, në secilën platformë të mundshme, qoftë online, qoftë edhe në pjesën tjetër të platformave pra toksore dhe kablore. Si dolën rezultatet në raundin e parë në zgjedhjet në Rahovec, cili dori i pari e cili i dyti. Po besoj në sfond do i kem rezultatet nga regjia. Smaj Latifi, kandidati i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës i pari në raundin e parë me 33.5% të votave ose 7.766 vota pra në raundin e parë. Zoti Latifi, i kënaqshëm ky rezultat dhe ju sjell shpresë që në balotazh do mund të korrni fitore? Përshëndetje për ju i nderuar, përshëndetje për studentët UBT, se posaçërisht përshëndetje për qytetarët e Rahovecit që po na përcjellin direkt. Po nuk jam edhe i kënaqur, kam pritur më shumë. Ke pritur më shumë, çfarë ke pritur? Kam pritur që të rritet përqindja në favor të projektit fitues të Aleancës, projektit tim. Duket se partneri i koalicionit në qeverinë qendrore, pra zoti Kadri Veseli, ishte kujdesur që tu asiguroj edhe një vend juve si zëvendësministër, të paktën nga komunikimi që e ka bërë në fushatën parazgjedhore në Rahovec. Tha se Smaj Latifi do e ketë një vend si zëvendësministër në qeverinë e Kosovës. Si duket kjo ofertë? Unë e kam refuzuar postën në qeveri për shkak se jam përcaktuar që të jem kandidat dhe kryetari i qytetarëve të komunës Rahovecit. Pra i ke refuzuar ministrin ose zëvendësministrin? Se zëvendësministra për goxha shumë këtu në Kosovë. Nuk e di a jeni ndjeni. Po, vërtet, domethënë, mbase jenë bërë dhe shumë, por unë qytetarët e Rahovecit din që nga fillimi, që para 4 viteve, se edhe një herë do t'jem kandidat e kësaj radhe, jo vetëm kandidat, po edhe kryetari i komunës së Rahovecit. Në shohim se çfarë do ndodh me 19 nëntor. Mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Mirë se erdhe në studion e magazinës lokale. I dyti në këtë garë, Idris Veapi, 29.5% të votave, ose 6.837 vota. Pra kryetari aktual, dhe ai cili aspiron edhe një mandat në krye të Rahovecit, zoti Veapi, mund përmbyshet ky rezultat në raundin e dytë ose jo? Sigurisht se po. Dhe si do e bëni këtë? Me qytetarët e komunës Rahovecit, me programin dhe planin tonë konkret për qeverisë 4 vjeçare, sigurisht edhe bazuar edhe në punën tonë që kemi bërë në mandatin që po e lam. Përshëndetje juve gjithë këtu studentë UBT-s, rivalin tim, po ashtu një përshëndetje veçantë shkon edhe për qytetarët e komunës Rahovecit. Pra koalicion me qytetar, jo me ndonjë zyrtarizim me ndonjë subjekt tjetër politik? Nuk kemi koalicion me asnjë subjekt politik deri tani. Ne jemi në fushat, ndillën janë zgjedhjet, e presim rezultatin edhe fituesi do të jetë kryetari aktual i komunës. Cili është fituesi? Kryetari aktual i komunës. Do të thotë ju jeni të bindur se do fitoni edhe kësaj radhe. Shohim se çfarë do të ndodhë me zgjedhjet e 19 nëntorit, por gjithsesi cila ishte për këtë ofertë do ju pyes edhe juve për punën e zëvendësministrit, sepse zoti Veseli foli për zotin Latifi, tha se ka një vend rezervuar në qeveri. Nuk e di, unë as jam qeveri dhe nuk i ndaj postat. Por zotin Veseli keni kryetar partie? Po, kryetar partie, po unë nuk jam qeveri. Po, nëse do propozonte, ju do e pranoni një gjë tillë? Sigurisht që zoti Veseli me kryetarin e partisë, zotit Latifi, merren vesh dhe ata vendosin. Mirë,
ju që dy subjekte politike jeni në qeveri, jeni në partneritet. A do të thotë kjo që humbsi do bëhet detyrimisht, po e quaj kështu zëvendës ministër? Nuk e di. Nuk e di. Mos do thoja ashtu. Mendoni se ka shumë zëvendës ministra? Jo shumë, po ka tepër shumë. Po thuhet gjithë po thonë shumë, për shembull edhe nga PDK, edhe nga AK. Pse po bëhen atëherë? Po duhet me pyet ata që i kanë bërë. Liderët e partive? Sigurisht. Fajin e kanë ata? Nuk e di. Mirë se erdhën në studion e magazinës lokale zë Beate. Mirë, rregullat e debatit, po besoj zonja zotri, ju që i keni përcjellur vazhdimisht, por edhe kandidatët i dim pak a shumë, por leti qartësojmë edhe një nuk ka ndërhyrje ndërmjet njëri dhe tjetrit, se cili ka kohën e barabartë, dhe se cili do ketë mundësi të replikoj ndaj njëri tjetrit në debatin e strukturuar këtu që ka nisur që nga fillimi pra i ballotazhit në magazinën lokale. Dhe jo rastësisht e kemi zgjedhur temën më të rëndësishme për komunën e Rahovecit, bujqësinë si temë e parë për ta nisur debatin e strukturuar. Bujqësia. E nisim debatin me zotin Latifi, me projektin e tij për bujqësinë në 3 minuta. Zotin Latifi, koha për juve, urdhëroni. Mendoj që bujqësia duhet merr prioritet me buxhet dhe prioritet me buxhet do t'i japim në mandatin 4 vjeçar, duke filluar që nga viti 2019, buxheti për bujqësinë në komunën e Rahovecit do të jetë 1 milion euro. Natyrisht që bujqësia në Rahovec është sektor jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve tanë në mënyrë direkte ose indirekte merren me bujqësi. Unë jam i bindur që komuna Rahovecit duhet ta dëshmoj faktin se është e përkushtuar në bujqësi dhe ato duhet ta dëshmoj me prioritet duke i dhënë me buxhet. Çka do të ndodhë me bujqësinë në komunën e Rahovecit? Pra, 1 milion euro do t'jenë investime kapitale në rrugë fushore dhe mirëmbajtje të tyre. Pastaj do të krijohet fondi për bashkëfinancim të projekteve bujqësore, do të jepen grante për sera, stallat e vogla, fermat e vogla, inpute bujqësore, farra, plera kimik dhe pajisje bujqësore, po ashtu do të adresohet dhe do të përkushtohemi në trajtimin e kanalit të kullimit të tokave bujqësore. Pastaj një pjesë e subvencioneve do të jepen edhe direkt farmerëve të cilët mund të e meritojnë konkretisht ndihmën e komunës Rahovecit. Kjo edhe 1 milion euroshi është i pamjaftueshëm nga komuna jonë. Mirë po duke llogaritur se komuna jonë tashme po i krijon mundësitë që të arrisë buxhetin për bujqësi e rrjedhimisht të arrisë përkrahjen direkte për farmerët, për kitazit të zvogëloj nevojat, kërkesat dhe shqetësimet e tyre, atëherë natyrisht unë them edhe jam i bindur dhe zotohem publikisht para qytetarëve të komunës Rahovecit se bujqësia në planin ton 4 vjeçar do të jetë prioritet numër 1 për komunën e Rahovecit, nga komuna e Rahovecit. Keni edhe 1 minutë. Po, faleminderit. Do të bëjmë po ashtu presion të vazhdueshëm në qeverinë e Republikës Kosovës, përkatësisht në Ministrinë e Bujqësisë që komuna Rahovecit të jetë përfituese shumë më e madhe, sepse e meriton farmeri ynë, edhe perimtari, edhe vreshtari, edhe organizatat, shoqatat e ndryshme bujqësore, duke u nisur nga OEC të ndryshme të cilat përfaqësojnë interesat e farmerëve, duhet të ketë më shumë këshillime, duhet të ketë më shumë grante dhe duhet të shpërndahen drejt sa më mirë ato grante si në pajisje bujqësore, si në mekanizëm bujqësor, duhet rritën subvencionet, do të rritën subvencionet nga qeveria e Kosovës, pastaj do të ketë një kujdes në shpërndarje më të drejtë, më të përgjithshme të granteve, si dhe do të investohet në sistemin e ujitjes, zgjerimin e sistemit të ujitjes më shumë, investimin e zgjerimin e sistemit të ujitjes, kanalet kullimit tokave bujqësore dhe drenazhimit të tokave bujqësore, si dhe përkrahje shumë më direkte edhe nga partnerët të cilët komuna Rahovec, qeveria e Kosovës do t'i adresoj për çështjen e bujqësisë. Faleminderit zoti Latifi, zoti Latifi po thotë se është gardiani i bujqëve. Po cili është plani i zotit Veapi në 3 minuta për bujqësinë? Udhëroni zoti Veapi. Faleminderit shumë. Ne zhvillimit e bujqësisë veç që kemi dhënë rrugë në vitin 2014, sepse në vitin 2013, kur ka qenë gara zgjedhore për kryetar komune, atëherë ne kemi shpalos programin tonë për zhvillimin e bujqësisë, kemi premtu grante dhe subvencione për sektorin e bujqësisë, në gjithë sektorit e bujqësisë, blegtëri,
perimkultur, vreshtari, pastaj grante për ndërtimin e serave, shtallave, gjitha këto. Dhe kjo ka qenë premtimi i programit Partisë Demokratike, ka fillu të realizohet që nga viti 2014 dhe vazhdojnë edhe më tej, ndërka që ne këtë vetëm sa do të arrisim dhe do të konsolidojmë zhvillimin e bujqësisë përmes bashkëpunimit me Ministrinë e Bujqësisë, sepse Ministria e Bujqësisë është hartuese e planit zhvillimit rural bujqësor për periudhat caktuara kohore, domethënë edhe është edhe përgjegjëse për aplikimin e tij, sepse fondet më të mëdha për zhvillimin e bujqësisë janë në Ministrinë e Bujqësisë, domethënë nga niveli qendror, ndërkaq që buxhetet komunale dihen cilat janë, sidomos të komunave të madhësisë së Ravecit, pastaj gjitha këto mjetet të cilat duhet planifikohen për shumë fusha, ne duhet jemi kujdesshëm me premtimet të cilat i japim këtu për të ajosh elektoratin sa për të votuar një kandidat ose një tjetër, mirë por gjithsesi ne duhet me qenë korrekt dhe real me mundësitë që i ka një komunë, por zhvillimi i bujqësisë në komunën e Ravecit ka marrë udhë, ne do të kërkojmë që të rriten grantet, që të rriten subvencionet, të ndahen drejt për gjithë bujqësit kërkues për ndërtim të plantacioneve të reja me vreshta, pastaj grantet për rritjen e kapacitetit prodhimit të verës, pastaj grantet edhe për pemë dhe perime, dhe gjithsesi ne bujqësinë mund ta zhvillojmë edhe duke patur parasysh ta zhvillojmë edhe hallkën e përpunimit këtyre produkteve bujqësore, që komunës Ravecit për këtë i duhet një zonë ekonomike në cilën komuna do të përkujdesej që ta çojë infrastrukturën aty, ndërkaq donatorët e jashtëm dhe të mbrëmshëm të ndërtojnë objektet për përpunimin e produkteve bujqësore, pastaj shteti të përkujdeset për plasmonin e tyre, për cilësinë e tyre, dhe komuna këtu do të jetë në bashkëveprim me institucionet qendrore dhe me donatorë të ndryshëm, qoftë në hartimin e planeve për zhvillimin e bujqësisë, por edhe me mjetet buxhetore të cilat i kanë dispozicion, me infrastrukturë, kjo që do të ndikon ka impakt në lehtësimin e punëve në bujqësi, sistemi ujitjes, zgjerimit i rrugët fushore, kanalet e kullimit tokave, gjitha këto janë prioritet në programin e Partisë Demokratike. Faleminderit zoti Vapi. Ka për replik, nëse ka, një gjë të tillë? Plotësim, jo replik, plotësim. Plotësim, 1 minutë e gjysmë. Po, natyrisht, farmerët tanë kanë nevojë edhe për hapjen e tregjeve të reja, dhe sepse tregjet ekzistuese janë pa mjaftueshme dhe nuk i plotësojnë kriteret për një plasman më të mirë të produkteve tona bujqësore. Po ashtu ne do ta thellojmë partneritetin edhe me shoqatat e bujqësve, do të kemi mundësi edhe me qenë garant, po edhe participues edhe në mbështetje e në përkraje të qendrave grumbulluese për pemë dhe perime, qendrave ekzistuese, pikave grumbulluese, po ashtu ne do të jemi të gatshëm që të kërkojmë nga qeveria e Kosovës dhe besojmë që zotimet e qeverisë Kosovës për një fond për kompenzimin e farmerëve nga dëmet nga ngricat, nga rreshjet, nga mjegulla, pra sigurimet bujqësore, dhe po ashtu edhe do të kërkojmë nga qeveria e Kosovës që ta instaloj sistemin për mbrojtjen nga breshri të kulturave tona. Po më këtë 1 milion që s'jam mbushur mendjen fort zotit Vapi. Jo, po tash unë e kam programin tim, edhe prandaj qytetarët kanë mundësi të vlerësojnë ato që i them unë. Natyrisht zoti Vapi ka programin e vet, edhe qytetarët e kanë, po, i arritshëm, gjithsesi i arritshëm. Edhe zotohen publikisht. As për çështje elektorale, as pak, po e di që komuna Ravecit mund ta bëj fondin për bujqësi nga buxheti i drejtorisë për bujqësi 1 milion euro me rritje progresive në vitin 2020-2021 e rritje të vazhdueshme kushdo që të jenë kryetar komune pas 4 viteve. Mirë, do shohim se çfarë do të ndodh. Zoti Vapi, 1 minutë e gjysmë. 1 minutë e gjysmë. Për 1 milionin ose për çfarë? 1 milionin sa i përket pagesave direkte ose subvencioneve, të cilat në këtë rast duhet janë drejt për drejt nga të hyrat vetanake, është e pamundur, jo komuna Ravecit, pa asnjë komunë nuk mund ta bëj, të nivelit të Ravecit buxhetin që e kanë, ndërkaq për investimet në infrastrukturë, sa ajo është infrastrukturë, kanalet e kullimit, e rrugët fushore, zgjerimi i sistemit të ujitjes është infrastrukturë,
projekte infrastrukturore në cilat ne kemi investu në këto 4 vite, kemi investu mjaft shumë, krahasu me mandatet e kaluara gjitha qeveriset që nuk është bërë asgjë në këtë drejtim. Ne kemi bërë zgjerimin e sistemit të ujitjes, pastaj kemi investu shumë edhe në rrugë fushore, por gjithsesi, projektet e tilla do të kemi në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë dhe jo 1 milion, po këtu do të investohen më shumë se 1 milion euro në infrastrukturë. Është shumë e nevojshme. Për pagesat direkte, që drejt për drejt stimulohet bujku me subvencion, sigur që i bën Ministria e Bujqësisë për sipërfaqet e tokave, kjo duhen të jenë mjetet vetanoke dhe nuk është e mundur. Legislativi, 30 sekonda. Po, 30 sekonda, serat, stallat, serat 3 deri 5 ari, stallat dhe fermat e vogla, janë investime kapitale, po i shkojnë direkt farmerit që meriton. Pastaj ne mund të blejmë benas të vegjël, mund të i blejmë dikujt një plug, Këtë 30 sekundë që nuk ishte për plotësim. Investime kapitale të cilat direkt shkojnë si ndihmë e farmerit. Jo, s'ishte replik, po... Në rregull, kalojmë temën tjetër. Të cilat duhet jenë nga mjetet vetanoke. Po mjetet vetanoke janë planifikuar për vitin 2018, 1.600.000. Qose realizohen tërësisht, plus grondi qeveritar, paramendoni sa mund të ketë përfitime bujqësia në komunën e Rravasit. 30 sekonda zoti Veapi. Ato që janë transfer i kapitalit, serat edhe subvencionet, pagesat direkte, këto motokultivatorët e ndryshëm, që janë me çmime saktura, normal që nuk kanë çmime të larta, por këto duhet jenë nga fyrat vetanoke. Dhe mos harrojmë këtu, me këtë 1.600.000 që është i planifikuar, e kemi shëndetësinë, e kemi kulturën, e kemi sportin, e kemi arsimin që duhet investohet edhe në subvencione edhe në investime kapitale, sepse performanca e shpenzimit një buxhetit, një institucionit, dhe më thënë, një shpenzuesit buxhetit matet edhe me performancë ku i kanë shpenzuar ato, i kanë qenë në investime. Faleminderit zoti Veapi. Për gjitha këto do diskutojmë sonte gjëre gjatë këtu në studion e magazinës lokale. Dhe si parametër bazik i zhvillimit bujqësisë, ose vërtetë një bujqësi të shëndosh, është uji. A ka ujë në komunën e Rravasit ose jo, dhe cili është problemi me kanalizimet, si temë e dytë, uji dhe kanalizimet. Me zotin Latifi nisim, 3 minuta. Po, trajtimi i ujrave të zeza është prioritet në qeverisjen 4 vjeçare, sepse vërtet të harrosh këtë prioritet është e pa kuptim. Ne do të përkushtohemi që të ndajmë mjete buxhetore edhe të kërkojmë edhe ndihmën e qeverisë, po edhe të donatorëve të jashtëm, që të kemi një trajtim sa më serioz, sa më përmbajtësor të ujrave të zeza. Natyrisht, aty ku ka mundësi të bëhen gropa septike, të bëhen gropat septike, aty ku nuk ndahen vendbanimit dhe ku derdhet kanalizimi në një vendbanim pa shku të vendbanimi tjetër duhet ndërhyrje, ndërkaq projektet afatgjate, të qëndrueshëm është kolektori i ujrave të zeza që është i kushtueshëm dhe natyrisht që komuna Rravasit duhet bëj përpjekje që të merë përsipër qoftë me kredit buta apo edhe mendimin e qeverisë Kosovës dhe donatorëve ta trajtoj me seriozitet ndërtimin e kolektorit të ujrave të zeza e më pas edhe të impjantit të ujrave të zeza në pikën më të ulët të komunës. Pra kemi problem me ujrat të zeza, siç kemi problem edhe me ujë të pishëm. Sidomos në sezonën e verës, në pjesën e epërme të qytetit, ka probleme me reduktime tashpra, po ka edhe në disa fshatra ku shterën burimet e ujit dhe natyrisht bashkë me radoniqin, po edhe me burime alternative, do të kujdesimi që vërtet të sigurohemi bashkarisht që qytetarët e Rravasit kenë ujë të pishëm 24 orë, ndërkaq për sa i takon ujrave të zeza të ketë maksimalisht trajtim serioz dhe mos të kundërmoj ere keqe aty ku janë përgjegjësitë e kuvendit komunal, janë përgjegjësitë edhe mundësitë e buxhetit komunal, ndërsa me buxhetin e qeverisë qendrore apo me huamarrje, apo edhe me donatorë të jashtëm vërtet shkojmë në drejtim afatgjat për zgjidhjen e këtij problemi që është jashtëzakonisht serioz dhe që don zgjidhje të qëndrueshme dhe afatgjate, siç është tash kolektori dhe impjanti i ujrave të zeza. E me këto dy probleme ka problem edhe Kosova, siç ka problem edhe komuna Rravasit. Është prioritet. Segmenti i ujitjes? Po, zgjerimi i sistemit të ujitjes është bërë edhe nga komuna me participim, po edhe nga qeveria Kosovës, përkatësisht Ministria e Bujqësisë, po akoma duhet të bëhet, madje duhet të bëhet shumë, e pse të mos shkojmë në fazën e dytë,
të zgjerimit të sistemit ujitjes, ku do të përfshinte edhe zonat kodrinore, tokat e punës, qoftë përmes investimeve direkte të Ministrisë Bujqësisë, apo edhe ndonjë donatorit të jashtëm, Banka Botërore, Bergji apo Komisioni Evropian, sepse është shumë e rëndësishme që të dy fishohet rendimenti dhe të kemi produkte sa më cilësore të farmerëve tonë të vyshëm në të ardhmen. Faleminderit shumë, zoti Latifi, zoti Vapi. Faleminderit shumë. Uji dhe kanalizimi, po. Unë do të filloj nga uji i pijes, për faktin se kanalizimi është çështje më shumë ambientale dhe në fund do të ishte mirë që kjo do të trajtohet si temë veçantë. Po kështu është, kështu që besoj që keni mjaftuar shumë kohë. Për ujin e pijes është bërë përpjekje në të gjitha qeverisë të mbulohet të tërë komuna Ravecit me ujin e pijes dhe për fat mirë jemi krejt në fazën e fundit që të gjitha fshatrat e komunës të kenë ujin e pijes. Kanë betë vetëm fshatrat e cilat nuk ka mundësi uji radoniqit të shkoj për shkak të konfiguracionit geografik, si që është Zatriqi, pastaj është fshati Senoce dhe Drenas, të cilët për momentin furnizohen nga puset me ujë të pijes, dhe ky ujë sigurisht se nuk i plotëson kushtet të cilat kërkohen me standarde, me kriteret shëndetësore, mirë po gjithsesi të ardhmen edhe këto dy fshatra, por edhe vendbanime tjera duhet të mbulohen me sistemin radoniqit. Ne në këtë mandat kemi trashëguar një projekt i cili ka qenë i filluar që para mandatit zoti Latifi dhe kemi arrit krejt në fund të përmbyllim, ka qenë një projekt i cili ka posur kogje shumë probleme. Për fat mirë kemi arrit të përfundojmë, edhe në të ardhmen do të kemi parasysh edhe qytetin e Ravecit, pjesën e epërme qytetit, edhe pse ne kemi investuar këtë mandat dhe kemi zbut kogje shumë problemin me ujë të pijes, mirë po gjithsesi edhe më tej gjatë kohës së verës ka mungesë uji. Dhe kjo mungesë e ujit është si rezultat edhe i shpenzimeve të mëdha, për faktin se radoniqi ka sasin kuotën e caktuar për kokë banorit, të cilën aje lëshon për komunën e Ravecit, dhe arsyetimi është se nuk ka prodhim të mjaftueshëm në kohët e verës, në muajt e nxehtë, sidomos gjatë korrikut e gushtit, mirë po edhe në këtë drejtim. Radoniqi është duke zhvilluar një projekt të madh që do i rrit kapacitetet për ujin e pijes 100%, dhe ky projekt është donacion, pastaj është Ministria e Zhvillimit Ekonomik, ish Ministria e Zhvillimit Ekonomik ka qenë edhe kjo bartës e këtij projektit, bashkë me Radoniqin, por edhe Komuna Ravecit ka marrë pjesë me një shumë prej 300.000 euro. Edhe ky projekt zotimet janë nga kompania dhe donatorët që do të përfundojnë në vitin 2018, dhe unë konsideroj që prej atëherë edhe Komuna Ravecit, por edhe tërë regioni që mbulohet nga sistemi ujit të Radoniqit nuk do të ketë probleme më me sasinë e ujit. Ujrat e zeza janë një problem në veti, ne kemi projektin për donator për ujrat e zeza, i cili kushton mbi 10 milion euro. Po, megjithatë koha kaloi, zoti Vapi. Unë besoj që ujrat e zeza janë çështje ambientaliste dhe duhet trajtohen si temë veçantë. Mirë, mund të konkurroni me ndonjë televizion, për shembull, ta bëni skema programore. Një shaka e vogël, zoti Vapi. Ka replikë ose jo? Jo, plotësim. Jo, plotësim, kalojmë temë tjetër, sepse është për replika, zoti Latifi. Me që e kaluam ujnë dhe kanalizimin, dalim tek rrugët dhe parkingjet si temë e veçantë. E thatë se nuk ka, kështu që kaluam temë tjetër, rrugët dhe parkingjet. Rrugët dhe parkingjet, zoti Latifi, 3 minuta. Po, ne vërtet kemi edhe ende rrugë dhe rrugica të pa kupzuara ose pa asfaltuara, të cilat duhet të ndërtohen sa më shpejt që është e mundur, dhe unë besoj që në vitin 2018 duhet mbyllet cikli i investimeve në infrastrukturën rrugore. Mendoj që ka më shumë nevojë që fondi për mirëmbajtje të adresohet qartë dhe mirëmbajtja e rrugëve dhe rrugicave të realizuara vërtet tjetë efikase, sistematike dhe vazhdueshme. Natyrisht që nuk pretendojmë që të kemi shumë tash, e dim që s'kemi shumë rrugë dhe rrugica,
edhe besoj që buxheti i komunës së Rahovecit për rrugë dhe rrugicat në fshatra dhe në qytet nuk do të duhet të ishte shumë i madh sa është tash edhe në 4 vitet, në 3 vitet sa isha unë, po edhe në 4 vitet sa është Idris Vehapi. Dhe po mendoj që ne kemi nevojë për vepra infrastrukturore rrugore të cilat kërkojnë mbështetje konkrete dhe të madhe nga qeveria e Kosovës, përkatësisht Ministria e Infrastrukturës, siç bie fjala rruga 4 Korsi, që ka me lidh pejen me Istokun, pse mos bie edhe në për Rahovec për 4 Korsi, edhe kemi një qasje më të shpejt, më të mirë, më të lehtë me autostradën që e lidh Durrësin me Prishtinën, po sigurisht kemi nevojë të kërkojmë në mbështetjen e qeverisë nga Ministria e Infrastrukturës edhe për disa rrugë të cilat janë regionale, që ti mirëmban më shumë, ti renovoj më shumë, besa edhe do t'i asfaltoj, sepse vërtet komuna jonë ka nevojë edhe për vepra më të mëdha të infrastrukturës rrugore, të cilat në mandatin 4 vjeçar besoj që qeveria e Kosovës e ka të adresuar dhe Ministria e Infrastrukturës do të gjejë fonde për t'i mbështetur projektet infrastrukturore rrugore të komunës Rahovecit, që e lidhin komunën tonë si komunë rëndësishme edhe me komuna tjera dhe besoj që kjo situatë do të përmirësohet dukshëm në qeverisjen Haradinaj, ndërsa në qeverisjen komunale rrugë dhe rrugicat që kanë mbet në 2018 në përfundojnë, fondi për mirëmbajtje është shumë i rëndësishëm, sepse edhe ashtu ato në qoftë se mirëmbahen, vetë dëmtohen edhe... Thatë se kryen 2018, sa kushtojnë? Sa para kushtojnë? Po janë, para edhe unë e kumë përcjellë edhe shumicën e kontratave edhe obligimeve në cilat ka hinja dhe qeveria Vehapi, edhe besoj që janë ndarë edhe mjetë dhe besoj që nuk do të vonohet shumë përmbyllja e investimeve në infrastrukturë. Po pyetja është konkrete, 2018, sa para kushtojnë rrugët që tha se do kryen? Shumica e buxhetit për investime kapitale nga granti qeveritar, fatkeqësisht mjerisht, kjo nuk o që po krenohem asun, po edhe Vehapi s'krenohet, po shkon në rrugë dhe rrugica. Sepse po ka kërkesa shumë, edhe të qytetare, po shumë shpejt duhet mbyllet çike investimeve. Dy herë të pyeta, zoti Latifi. Zoti Vehapi, 3 minuta. Fokusi jërin ka qenë spari që gjitha vendbanimet ta kenë spaku rrugën kryesore të lidhur me qendrat më të mëdha ose edhe me qendrën kryesore Rahovecin dhe në këtë mandat dhe më thënë gjitha vendbanimet dhe ato që janë shumë vogla me ka 5-6 familje kemi ndërtu rrugë të kushtueshme sepse nuk kemi pa të arsyeshme edhe ata të kenë një infrastrukturë për t'ju afruar qendras. Kemi arrit ta bëjmë këtë, kemi ndërtu rrugë dhe rrugica në përlagje të fshatrave dhe në qytet, por sido që t'jetë ka dhe mjaft punë për të bërë, unë mendoj që do me qenë shumë korrekt. është e pamundër që në vitin 2018 të rregullohen të gjitha këto investime, sepse shuma që do të duhej për t'i realizu këto, sigurisht që do t'jetë në shumën mbi 4 milion, eventualisht 5 milion euro duhen për këto investime, sepse tash çdo rrugë që punohet duhet edhe kanalizimi, nëse ka edhe ujin duhet të ndrohen gypat e vjetër të azbestit dhe të vendosen gypat e ri të ujit të pijes, pastaj rrugë kryesore tani duhet edhe trotuari dhe ndryshimi, të gjitha këto duhet të bëhen një herë dhe mos të kthehemi vazhdimisht të bëjmë trotuar, rrugë, pastaj të kthehemi të bëjmë kanalizimin dhe të qesim ndryshim me kështu me radhë. Është një problematike cila edhe matej kërkon investime, nuk do të thoya që mund do të kryej për një vit, edhe pse këtu kuptohet edhe Ministria e Infrastrukturës jep grante për ndërtimin e këtyre rrugëve, mirë po duhet të kemë parasysh faktin se Ministria e Infrastrukturës ka fillu shumë projekte të mëdha të autostradave të cilat sigurisht se të kërkojnë vite që të realizohen, sepse ka edhe borxhe, obligime buxhetore, pastaj ajo ne kemi prioritet lidhjen e Rahovecit me autostradën, me rrugën e Kombit, zgjerimin e rrugës, edhe pse është në kodin buxhetor të Ministrisë së Infrastrukturës, për fatkeq Ministria matej s'ka filluar të veprojë në këtë drejtim. Sa i përket asoj rrugës që është unoza jashtme e Kosovës, që është e fundit, kur do të fillojë ndërtoj, sigurisht që do të na merr kohë me siguri para 5 vite nuk fillon. 5 vite, pra 2018 që e përmendi zoti Latifi. As kjo qeveri që ka me kjo qeveri, po edhe tjetra që do të vjen, s'dija do të ka fatin që ta fillon ata. Mirë.
Ja, nisët pak me debatu me njëri tjetër, kisha përshtypjen se keni ndërtuar një koalicion deri tani. Ja ku e kemi replikë, po, zoti Latifi. Po shfrytëzoj të drejtën për replikë dhe pak plotësime. Jepi zoti Latifi, po presim me padurim. Unë kur fola për investimet në infrastrukturë rrugore, nuk e pata parasysh se janë edhe trotuarët, pastaj janë edhe ndryshimi publik, janë edhe kanalet nëntoksore, janë edhe ndrimi i gypave të azbestit, zëvendësimi me gypa trinj e tjera tjera. Të gjitha këto vërtet janë investimet kushtueshme. Po unë e thash qartë, në 2018 rrugë dhe rrugicat do të duhej të mbylleshin në kuptimin e asaj që ma pak investime në rrugë dhe rrugica e ma shumë investime edhe në elementet tjera të infrastrukturës që janë trotuarët, është ndryshimi publik në për kudo që kemi prioritet, po mos të harrojmë. Ne do të ndërtojmë edhe disa rrugë të cilat mendoj që kishin më ndihmu zbutjes së qarkullimit dhe zbrazjes se shumë automjeteve që e frekuentojnë qytetin tonë në rrugën kryesore, bje fjala i dreza e rruga atje që të bodrumi atje i Selami Shehut, nuk është e gjatë, mundët më lidhë. Sa ma shpejt që është e mundur, duhet më po. Pra, janë edhe disa rrugë të cilat nuk janë të kushtueshme, ndërsa për rrugë për cilat po flasim, investimet kapitale, unë kom një burim që thotë që qeveria Kosovës në vitin 2018 do të inicoj procedurat për me lidhë rrugën Pejen me Prizrenin e aty në atë unazën e madhe do të filloj të ketë impakt edhe rahovesi. Faleminderit zoti Latifi. Kaloj koha, zoti Vehapi. Ajo rrugë ka lënë për prona bujqësore në toka shumë të kushtueshme, duhet shpërndësim, mjetet mëdha për shpërndësim, mund të fillohet studimi për një fizibilitet, por që fillimi i punimeve për realizimin e atij projektit, sigurisht që edhe një mandat i qeverisjes qendrore jo, ose është e mundshme që edhe 2 mandate jo. Edhe 2 mandate jo. Unoza jashtme është, kjo është e fundit që do të fillojë. Dërkësh rruga Prishtinë-Pej, rruga për Mitrovic, kjo rruga që shkon për Shkup, pas e filluar për Gjilan, gjitha këto duhet përfundohen një herë pastaj. Soni se zoti Latifi ka premtimet e egzageruara. Ne kemi hyrë në projektet tash të Ministrisë Infrastrukturës dhe unë nuk do të kisha pas dëshirë që të bisedojmë për ato gjona, sepse janë punë që i takojnë aty dhe ne nuk i kemë as letrat për para sa kushtojnë edhe nuk jem të fushës për ekspertizë të asoj. Ne problemat lokale atje kemi shumë edhe ma the që duhet t'ju japim zgjidhje. Mirë, megjithatë ne po flasim për rahovesin, për çështjen e qeverisë e ministrisë. Rahovesi ka tani është me rëndësi të veçantë rruga ta lidh qytetin e Rahovesit me rrugën e Kompit, sepse Rahovesi ka rreth 30.000 banorë dhe ajo rrugë që e lidh me rrugën e Kompit është jashtëzakonisht e dobët dhe nuk i plotson as kushtet minimale. As kushtet minimale. Faleminderit. 30 sekonda zoti Latifi. Jo, unë ftoj edhe Idrisin që të ketë besim më të fortë. Jo, kam besim më të fortë. Plot gjëra të cilat në juve? Jo, besim më të fortë në resurset, potencialet edhe mundësit e Kosovës. Mendoj që Rahovesi, duke qenë epicendër e shumë zhvillimi, madje edhe udhkryq, ma mërmena që qeveria aktuale, ani pse ka koalicion, ka me adresu shumë ma seriozisht mbështetjen për Rahovesin në gjitha sferat e punës edhe tjetës. Mirë, përgjithësi merrni edhe ju, se edhe ju jeni pjesë e partisë, zoti Vehapi. Në këtë drejtim do të ishte më mirë që ne të interesohemi përveç këtyre projekteve të rrugëve që janë ato unoza jashtme fundit që do të jetë, të kemi parasysh edhe sistemin e ujitjes për regionin e Vreshta, të bëjmë më shumë turistni të niveli qendror që ta ketë një projekt për sistemin e ujitjes për regionin breshtor, i cili do të jetë i kushtueshëm sigurisht rreth 40 milion euro. Qeveria është e juja, kështu që bëni bashkë bëni presion. E përmenda edhe unë këtë sferë, sistemin e ujitjes në zonën kudrinore. Mirë, e ka përcyer çështjen e bujqësisë edhe diskutuam edhe për atë. Është koha për punësimin në komunën e Rahovecit dhe administratën komunën e Rahovecit si temë e cila është bashkangjitur dhe kërkon një plan nga zoti Latifi dhe zoti Vehapi. Pas kësaj.
punësimit dhe administrata në qasjen e zotit Latifi. 3 minuta për juve. Po, faleminderit, gjatë mandatit tim do të ketë zero taks komunale për bizneset prodhuese. Unë e di që është një rregullore, po nga janari pritet me hinë fuqi janari vitit 2018, ka menduar që vërtet i nheq taksat komunale për prodhues, po nuk ishin heq, ata vazhdojnë të paguajnë, e kjo mundëson që të kemi lehtësira më shumë për hapjen e vendeve të reja të punës. Komuna Raovezit ka një mozaik të bizneseve, jo vetëm bujqësore, po ka edhe industrinë e mjellit, ka edhe industrinë e metaleve, ka edhe industrinë e verës, pra të përpunimit rrushit, ka edhe qendra grumbulluese që grumbullojnë dhe tregtojnë, plasojnë këto perime edhe pemë tona, domethënë pastaj ka edhe industrinë e këmbësve të nxehtësisë, domethënë osa termosistem, pastaj frigostarin, ka disa veprimtari specifike të cilat janë të gatshme me apliku programe të cilat ndikojnë në rritjen e vendeve të reja të punës. Po, ajo që kishme ndiku bukur shumë në rritjen e vendeve të reja të punës, është duke mbështetur direkt edhe bujkun, pra farmerin, duke i krijuar lehtësira edhe si komunë, lehtësira më të shumta, më të mëdha, edhe bizneseve të shumtat edhe që kanë ushtrojnë veprimtari specifike dhe nxjerrin të ardhura edhe që kanë shumë punëtor, pastaj ne me aktivizimin e zonës ekonomike, qoftë asaj zonës në hap të Rush, atje, që është 36 hektare sa, me aktivizimin dhe funksionalizimin e zonës turistike, që është po ashtu 750 hektar e planifikuar, pastaj me gjetjen e lokacioneve të shumta që ka, ndoshta në Nxerxhe diku janë rreth 11 hektar, deri në Sarash atje, deri në Qifllak, janë disa mundësi të cilat mund të nxiten, mund të thithen të investitor, partner serios që bashkë me komunën, po edhe me qeverin të investojnë aty dhe sigurisht që të hapen vendet të reja të punës. Administrata. Një administratë shumë ma fleksibile, një administratë që ofron shërbime më efikase, më të shpejta, 24 orë, ndërsa për administratën unë mendoj që kishme qenë shumë më rëndësi bie fjara të hapet ndërtohet e-kiosku për të marrë disa lloje të certifikatave ose të shërbimeve edhe në komunën tonë qytetarin 24 orë. Po ashtu, një disiplinë, një përkushtim dhe një avancim, sepse teknologjia ka avancuar shumë, do të ketë mundësi qytetari ynë e shërbime edhe më efikase dhe më të shpejta t'i ketë në 4 vjeçarin e ri. Administrata jonë duhet jetë sa ma e përgatitur, e aftësuar për t'ju përgjigjur edhe më shumë nevojave, kërkesave dhe shërbimeve për qytetarët, po sigurisht edhe trendit se ku është duke shkuar Kosova, rajoni, po rrjedhimisht edhe komuna jonë. Faleminderit shumë, zoti Latifi. Do t'i vapi, 3 minuta. Po, faleminderit shumë. Po filloj nga administrata, do më thënë kuptohet se duhet një administratë efikase, duhen këto e-kiosqet që qytetarët vetë kryjnë shërbimet e tyre, ma letë dhe ma shpejt. Sigurisht që kjo është imperativ i kohës dhe kjo do të bëhat jo vetëm komunën e Raovezit, por gjitha komunat e Kosovës. Pastaj, unë mendoj që bizneset, ajo që përmendi zoti Latifi, bizneset në komunën e Raovezit që nga marrja mandatit, të gjithë bizneset e cilat kanë patur të punësuar më shumë se 5 vetë, i kemi liruar nga taksa komunale, dhe më thënë ata nuk kanë pagu taksa komunale, dhe bizneset prodhuese me rregulloren e cila do të hyjnë fuqi, do të jenë të liruara nga taksat komunale, dhe në komunën e Raovezit në bazë të kësaj rregullore dikon rreth 64% të bizneseve nuk do të paguajnë taksë komunale. Kjo është tani më veçëkryme me rregulloren e cila do të hynë fuqi dhe këto dispozita do të jenë në fuqi që nga viti tjetër, dhe këtu duhet mendojmë për bizneset tjera, por gjithsesi këtu vendos asambleja, nuk vendos kryetari i komunës, ato propozime votohen, pastaj kompanitë të cilat me veprimtarinë e tyre kanë ndikim në mjedis, në ndotjen e mjedisit ose të tjera, gjithsesi aty duhet patur kujdes kur kemi të bëjmë me lirim nga taksa apo jo. Zgjerimi i kapaciteteve
për punësim të njerëzve dihet që pa zona ekonomike, të cilën për fat komuna Rahovesit, jo për fajin e komunës, sepse këtu duhet jemi korrekt që nga mandati i parë i qeverisjes, kur është caktuar një zonë për të shtri bizneset atje, dhe nuk ka patur mundësi të bëjë asnjë investim për faktin se rregullat thonë që prona duhet jetë komunale, sepse për të licencuar një zonë ekonomike duhet me qenë prona komunale, kështu janë rregullat edhe këto tani përcakton Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Dhe ne përkundër përpjekjeve që kemi bënë vazhdimsi, edhe zoti Latifi aty ka bëu përpjekje, po edhe unë 3 herë kam kërkuar me letra zyrtare, kam dërguar në ministri dhe nuk kemi marrë përgjigje pozitive. Sigurisht se nuk do të ndalemi së bëri presion në këtë drejtim, derisa ta kemi këtë pronë në pronësi tonë, dhe pastaj komuna më njëherë do të interesohet të çojë infrastrukturën atje. Çka duhet? Duhet rrugë, uji, kanalizimi, rryma, gjitha këto. Pastaj një parcelizim i asoj sipërfaqe, edhe bizneset do të vinë aty të ndërtojnë kapacitetet e tyre produse për punuese çka duhet. Dhe kështu do të bëhej rritja e numrit punëtorëve, zvoglimi i punësimit. Në administratë, besoj që kemi arrit, ne në këtë mandat kemi pas një fluks të madh të aplikime për bujqësi, sepse subvencionet dhe grantet rreth 3.000 aplikues ne i kalojmë për 2 muajt e parë, dhe kur thotë se duhet kaloi koha. Kemi shumë për me folë. Ne shohim 3 minutë. Replik ose jo? Po, replik. Tash po e shfrytëzoj të drejtën që mos më qenë replik, po plotësim. Replik sa për me marrë të drejtë. Shumë kush tani që po na qenë në Rahovec, dhe që janë shumë, që po e shohun, dhe publiku këtu, po dyshoj mos keni bën ndonjë marrëveshje kështu në koalicion, ju jeni në garë. Jemi në garë. Edhe gara është jashtëzakonisht. Je i sigurt? Jam shumë i sigurt. Zoti Vehapi jeni i sigurt? Çan? Mos ka ndonjë marrëveshje se jeni në garë? Absolutisht jo. Jo? Jo, sigurt. Po e shohin shumë njerëz. Po sigurt. Drejt për drejt jemi. Faleminderit. Po ti po arbitron mirë, se s'kish më qenë kështu. Po nuk e di. Nuk e di nëse është zotësia ime, ose është diçka që keni bëjë. Nëse zoti Vehapi ka vendosur mirë, po besoj edhe publiku do ju mbështes me duar trokitjes e tyre. Le të tregon, po unë e di që jemi në garë. Unë e di që jemi në garë, madje një garë jashtëzakonisht serioze, jashtëzakonisht interesante, jashtëzakonisht specifike, po edhe korrekte, besonte edhe më korrekte, edhe këto 3 ditë do të jetë edhe shumë më korrekte, ndërkaq me 19 nëntor, unë edhe këtë do të presim rezultatin ose verdiktin e qytetarëve komunës Rahovec. Jo në selitë ndara, apo nuk e di tash, unë e di ku ka me qëndru atë natë, po e drizin një të tregon vetë qytetarëve se ku ka me qëndru. Unë rri me bashkë kolegët e mi aty të partisë në selinë Degës. Rregull, një intermezzo e vogël, pak për ta qartësuar si është situata. Si ishte puna e replikës? Replik, po plotësim. A replika plotësim? Do të insistojmë vërtet, do të insistojmë nga qeveria që Agencioni Pyjor i Republikës Kosovës vërtet të mos i maj peng tokat e pashfrytzuara që janë në komunën tonë e janë të përshtatshme për nevoja investive të partnerve të interesuarve të shumë. Dhe do të insistojmë që të merret një vendim vëlla edhe qytetarët e Rahovecit e investitorët që dojnë me investu në Rahovec vërtet kanë lokacion të përshtatshëm për të investuar direkt ose indirekt që të rritet ekonomia jonë, të kemi një zhvillim qëndrueshëm ekonomik lokal, po të rritet edhe numri i të punësuarve në komunën tonë. Po ashtu, ne do të hapim edhe një zyrë për ngritjen e fondeve për ide të reja inovative të cilat do të konkurrojnë me projekte të cilat do të ndikojnë sadopak në uljen e papunësisë e sidomos në punësimin e të rinjve në komunën e Rahovecit. Një minutë e gjysë, zoti Vehapi. Plotësim, a çka është ja? Po, me që zoti Latifi e kërkoi fjalën për replikë dhe u plotësua, unë ja kam borxh juve. Unë e them kështu. Ajo që është për zonën ekonomike ose agrozonën, normal që duhet të bëhet, patjetër, sepse nuk ka arsyetim këtu nga niveli qendror një tokë krejt e pashfrytzueshme, as tokë bujqësore, as pyll. Edhe ashtu, do më thënë, është gjendja reale, dhe kjo në besoj që do të ndodhë,
sepse tani unë besoj që edhe kuvendi dhe qeveria janë pak ma qetë, nuk kanë as gaz as tema aty, sepse në mandatin që unë kam qenë kryetar, ata i në konë halë për veti dhe unë sinqerisht nuk kam pas dhe ku ta në kohë, në këtë drejtim edhe pse shkresa. Edhe mëse përmendni gazin se vetëvendosja mund t'ju ndihmojë ose t'ju dëmtojë në ballotazhin, ja? Gjithsesi, do më thënë zona ekonomike, por komuna ka bërë edhe një listë tokave të cilat janë në menaxhimin e AKP-s për privatizim dhe edhe që qeveria ka një vendim për ndalim të privatizimit, por më sot unë është i afatizum. Por ne kërkojmë që tokat në komunën e Ravecit, që do të ndikonin në zhvillim të ekonomisë, do më thënë do të ndihmonin komunës për ndonjë inkubator biznesi, ose çështje tjera që kanë të bëjnë me bizneset, që mos të privatizohen. Dhe ne kemi dërguar një listë të këtyre hapësirave që mos të privatizohen, dhe jo kjo afat jetë një vit ose sa është, por mos të privatizohen, por t'i kthehen komunës dhe komunat i përdor ato si përfaqe nëse janë në qytet të përdorën për ngritjen e objekteve që ne kemi shumë nevojë tash, edhe për qerdhe dhe për shtëpitë pleqshve dhe të tjera, dhe pse mos t'i kthehen komunës dhe pse ato të privatizohen dhe të pastaj t'u ndrohet destinimi tyre. Faleminderit shumë, zoti Veapi. Kaloi koha dhe kjo ishte pjesa e parë, Gogja shumë e qetë, po mos të ishin duar trokitit e publikut nga ana e djathtë dhe e majta, do kishim një qetësi absolute. Po, janë studentët e kolegjit të UBT, cilë ka qenë me neve vazhdimisht në këtë periudhë të balotazhit zgjedhor, para zgjedhjeve të 19 nëntorit. Ne do të rikthehemi pas pak, mos e ndroni kanalin, në pjesën e dytë, pasojnë edhe pyetjet e drejtë për drejta në këtë garë, pra në garën e Ravecit, në balotazhin e Ravecit nga zoti Veapi dhe zoti Latifi, natyrisht janë edhe dy tema tjera të caktuara. Qëndroni me ne. Kemi rikthyer drejt për drejt zonja dhe zotëri në studion e magazinës lokale, më bashkë me dy kandidatët të cilët garojnë në balotazhin e 19 nëntorit në komunën e Ravecit, Smajl Latifin, zotin Smajl Latifi nga AK dhe zotin Idris Veapi nga Partia Demokratike e Kosovës. Pjesën e parë gogja qetë ka shkuar. Jemi bashkë edhe me studentët e kolegjit UBT në dy anët. Shohim se në këtë pjesë dytë si do jemi, do jemi të qetë ose jo, arsimi e kultura, kësaj radhe nisim me zotin Veapi. Zotin Veapi për arsimin dhe kulturën në 3 minuta. Okej, faleminderit. Arsimi një fushë shumë e rëndësishme për komunën e Ravecit, por në përgjithësi për edhe nivelin kombëtar. Ne jemi mundu t'i kushtojmë një vëmendje të veçantë arsimit. Sigurisht se edhe më tej kemi bërë përpjekje ta rregullojmë infrastrukturën fizike shkollore. Edhe kemi ndërtu 3 shkolla, 2 nga buxheti komunal dhe një është ndërtu me donacione të huaja. Pastaj një shkollë tani këtë vit ka fillu dhe është investim nga Ministria e Arsimit. Do të thotë 4 objekte shkollore në këtë mandat të filluara, të përfunduara dhe kjo e filluar me një standard ndërtimi dhe hapësire që e kërkon tani mësimdhënia dhe mësimdhënia e shekullit. Kuptohet që komuna Ravecit dhe më tej ka nevojë që të ndërtohen edhe 5 shkolla të reja, duke llogaritur këtu edhe shkollën e muzikës që do të jetë në qytetin e Ravecit, dhe pas të rregullohet infrastruktura fizike e shkollave, ne do të përkushtohemi në pajisjen e shkollave me inventar, me kabinete. Kemi fillu këtë vit suksesshëm pajisjen e shkollës profesionale në qytetin e Ravecit, e cila ka disa drejtime të cilat drejtimi i përgjigjen Ravecit si komunë për faktin se është region bujqësor me kapacitete produse, produkte bujqësore dhe përpunimin e tyre, si që është përpunimi rrushit dhe e kemi edhe industrinë e përpunimit të grurit. Dhe në këtë drejtim, në shkollën profesionale jemi përkujdesur që ta kemi një linjë të përpunimit rrushit për
përkatësisht prodhimit të verës. Është një investim që ka shumën rrëth 100.000 euro, është donacion i jashtëm, është realizu përmes Ministrisë Arsimit, kërkesën e ka bërë Komuna Rahovesit, dhe ai investim veç është tani në komunën, në shkollën profesionale. Në këtë shkollë pastaj është kthy edhe drejtimi i mjekësisë në shkollën profesionale, edhe drejtime tjera që janë mashineria, elektro, teknologjia ushqimit, pastaj agrokultura, të gjitha këto në këtë objekt shkollor me qëllim që të përgatiten kuadra për tregun e punës. Sigurisht që në këtë kuptim ne do të flasim edhe për kulturën, edhe në kulturë kemi bërë përpjekje me mundësitë buxhetore që kemi pas, organizohen disa evente në komunën e Rahovesit, është Agrofesti, tani është një fest tradicionale dhe është bërë edhe gjithkombëtare, pastaj është edhe festivali Anadrinia Johan. Komuna ka ndorë subvencione për gjitha shoqëritë të cilat operojnë në komunën e Rahovesit, që janë disa prej tyre, me mundësitë buxhetore të cilat i kemi pas nga kodi subvencioneve, një kodi limituar për faktin se dihet se si bëhet ndarja buxhetit në... Vetëm mos më thuaj se isha i rrept, se t'i dhash edhe sekonda tjera për kulturën. Zoti Latifi. Vetëm për arsim, apo? Arsim dhe kulturë. Arsim dhe kulturë. Do hapim 4 qerdhe të reja, një veç është duke u ndërtuar në qytet, do të përpiqemi që t'jemi sigurohemi që plani dinamik po respektohet dhe të ndërtohet sa më shpejt që është e mundshme, qerdhja e re në qytet, sepse edhe ashtu fëmijët janë duke janë vendosur në një lokal të improvizuar aty që nuk besoj që i plotëson kriteret edhe standardet për një qerdhe funksionale, për një qerdhe me standarde. Rregullisht do të kryen, pra, ku do të ndërtohen ato qerdhe? Në Rahovec, Krusht Madhe, Ratkos dhe Xerxh. Rregullisht do të kryen vizita sistematike shëndetësore nga mjek, stomatolog dhe infermier në për gjitha shkollat e mesme dhe fillore, ato edhe ashtu po kryen, po do të shtohen edhe do të jenë mbas edhe më të shpeshta sepse ka nevojë. Nxitje për angazhim të prindërve dhe komunitetit, pra edhe një bashkëpunim më të thellë, një partneritet më i thellë me DKA-n, Drejtorinë Komunale të Arsimit, dhe ta ndërtojmë krijojmë një standard të ri të përzgjedhjes së këshillave të prindërve dhe organeve të shkollës në mënyrë që sigurohemi bashkërisht që menaxhmenti i shkollës në bashkëpunim me prindërit dhe nxënësit, si dhe me DKA-n e komunën, të sigurohemi bashkërisht që ka një ndjenjë më të lartë të përgjegjësisë, ka një mbarvajtje më normale të procesit edukativo arsimor e tjera. Do të përmirësojmë cilësinë e arsimit duke ofruar trajnime dhe vlerësime të jashtme në vazhdimsi. Në të gjitha shkollat e mesme do të pajisemi me laborator, kabinete, mjete konkretizimi, kabinetet informatikës dhe pajisjet tjera për qelëse. Në mandatin tim do të bëjmë digitalizimin e gjitha shkollave, po ashtu do të depolitizojmë shkollat tona dhe do të përpiqemi që t'i përmbahemi rigorozisht udhëzimeve administrative, akteve normative dhe ligjit për rekrutimin ose punësimin e mësimdhënësve në komunën tonë dhe zgjedhjen e drejtorëve. Ndërtimi dhe rinovimi i shkollave si dhe mirëmbajtja e tyre po ashtu është fushë me prioritet. Gjatë mandatit tonë gjitha shkollat e komunës do të kenë ngrohje qendrore, në bursa pra përkrahje për student dhe për nxënësit të dalluar, e sidomos ndrejtimet deficitare do të kenë mbështetje më direkte në bazë të kritereve që i vendos Kuvendi Komunës me rregullore dhe Komisioni për ndarjen e bursave. Për kulturë, ne në bashkëpunim OEQ do ta ndërtojmë dhe artistë, do ta themelojmë teatrin e qytetit sepse është e varfër pak jeta kulturore në këtë aspekt dhe ka interesim që të hapet ose të themelohet teatri i qytetit, po ashtu do të ofrojmë grante për hapje të bizneseve të reja nga grupe të interesit të rinjve dhe të rejave që kanë ide inovative, përkrahje festivaleve Anadrinia Johan, Hardfesti, Agrofesta dhe aktivitetet e tjera të kulturore që janë tashme me tradit në komunën tonë, si dhe gjatë mandatit tim do të kemi edhe ma shumë aktivitete edhe kulturore, edhe artistike, të cilat nuk o që janë të pakta, po interesimi... Do duhet jenë më shumë. Në interesimi është ma i madh që të jenë më shumë. Faleminderit, zoti Latifi.
Zoti Vehapi, replikë ose jo? Është në programin tonë që ndërtohen këto kopshtet për fëmijë qerdhet, edhe ne kemi fillu ndërtimin në një qerdhe në Ravec. Fëmijët tani janë të sistemon në një objekt i cili nuk është i dedikun për qerdhe, por është objekt i ri, do më thënë është objekt që është ndërtu tash në këto vitet e fundit, edhe sigurisht se aty do t'jenë përkohësisht, dhe kjo nuk ka qenë dëshira jonë, por nuk kemi patur vend në qytetin Ravecit se ku ta ndërtojmë një qerdhe të re, po jemi detyruar ta rënojmë të vjetrën dhe në atë mjedis ta ndërtojmë të rejen, kuptohet një qerdhe moderne. Sigurisht që qerdhe do ndërtojmë edhe në fshatrat Krush, Ratkoc dhe Dzërz, janë 3 vendbanime më të mëdha të komunës sonë, të cilat sigurisht që kanë nevojë sepse janë të populluar. Fshatin e Zotit Latifi. Po se është vendbanimi i madh dhe meriton ta ketë një qerdhe dhe unë do ta ndërtoj qerdhen në Ratkoc sepse është edhe i ndonë buxheti për këtë, më figuron në planifikimin buxhetor. Edhe këto çështjet tjera që janë planet zhvillimore të shkollave, zgjedhja organeve të shkollës, këto i përcakton ligji dhe ne vetëm sa duhet ta zbatojmë ligjin dhe nuk mund të qesim rregullat e reja në ndërtimin atyre këshillave i koordinues, por gjithsesi udhëzimet administrative, ligjin fuqi i përcaktojmë dhe i respektojmë. Faleminderit. Zoti Latifi. Ky po thotë do ta ndërtoj qerdhen për fëmijë në Ratkoc, ndërsa ne do t'i ndërtojmë 4 qerdhe edhe do ta ndërtojmë në Krushet Madhe edhe kam informat edhe në Krushet Madhe kam informat që nuk është në vijë buxhetore, që është gabim. A ka ndodhur gabim i qëllimshëm apo i paqëllimshëm, apo nuk është adresuar qartë, nuk jam i sigurt, por vërtet në Krushet Madhe, Dzërze, Rahovec edhe Ratkoc ka nevojë për qerdhe për fëmijë, ndërsa në secilën shkollë ka nevojë edhe për parashkollor, pastaj te organet e shkollës. Duhet të kemi kujdes, nuk fola, unë kur thash te organet, te këshillat e prindërve, mos shkohet me imponim, po let marrën takime, forume, let debatohen dhe let ketë një zgjedhje më legjitime, më përfaqësuese të organeve të shkollës, sepse këto mbase nuk i përcakton ligji, i përcakton mënyrën se si konkurohet, kriteret e tjera për drejtar, për mësimdhënës, për rekrutim të njerëzve, qytetarëve që do të punojnë, mirë po organet e shkollës që e rrisin përgjegjësinë dhe e rrisin transparencën, po edhe në një farë mënyrë ndikojnë që ketë një mbarvajtje më normale dhe ketë një pozitivitet edhe suksese më shumë në atë shkollë ose në të gjitha shkollat, vërtet duhet të t'ju lëm hapësirë që të zgjidhen këshillat e prindërve në bazë të kërkesave, nevojave dhe propozimeve të komunitetit. Mendoj që kjo praktik duhet të ndërtohet dhe të mbetet kështu edhe matut. Zoti Vehapi? Ajo praktikë është 30 sekonda po. Asnjë anëtar të Këshillit Prindve nuk e ka zgjedhur kryetari i komunës. Jo kryetari, DK-ja mos me di këtu. As drejtoria e arsimit, ata zgjedhin vetë shkollat edhe komuniteti. Pra nuk është diçka që është në obligimin tuaj. Dhe thoni se Zoti Latifi ja ka huqur në këtë aspekt. Nuk e di. Jo? Jo, nuk është çështja e huqja e këtij ose e imi. Po është çështja që ne dëshirojmë me pas organe më funksionale në secilën shkollë. Në mënyrë që këto organe duke qenë sa më funksionale, sa më përfaqësuese, sa më legjitime, edhe ndjenja e përgjegjësisë, po edhe mbarvajtja e procesit edukativo-arsimor dhe ulja ndikimit të ulja e mungesave të nxënësve do të jetë më i madh nëse do të kemi domethënë këtë standard. Po, kjo është, këtu ke muhabetin. Në radhë tema rinia dhe sporti. Përsëri nisim me Zotin Vehapi për rinin dhe sportin në 3 minuta. I lutem. Kështu. Është një temë e cila e kërkon sigurisht një trajtim të veçantë dhe kërkohen edhe fonde dhe mjete buxhetore më shumë se sa që kanë në dispozicion komunat tani, sepse në këtë drejtim përveç këtyre objekteve sportive të cilat ne kemi bërë përpjekje dhe bëjmë përpjekje që t'ju japim zgjidhje, të ndërtojnë të reja, të përfundohen ato të cilat janë në ndërtim e sipër,
Dhe si që keni ndëgju në gjitha debatët që kemi patër, është diskutu për atë palestrën e famshme në qytetin Ravecit, e cila nuk po përfundon që nga viti 2008 dhe që është kompetencë e Ministrisë Kulturës. Dhe sigurisht që ajo do ta ketë, domethënë tani fundin si problem, domethënë do të zgjidhet, unë besoj që në pjesën e parë të vitit 2018 do të rregullohet, për faktin se në Ministrinë e Kulturës tani më është në përfundim e sipër lidhja e kontratës me operatorin e cili do të vazhdoj punimet. Ne kemi investuar edhe në rregullimin e fushave sportive në të futbollit. Kemi filluar të ndërtojmë një palestër sportive në Krush të Madhe për shkollën e mesme Ukshin Hoti, pastaj një tjetër ka filluar të ndërtohet një palestër sportive në fshatin Ratkas për shkollën fillore 4 dëshmorët. Kemi nda subvencione për klubin sportive, për futbolin, klubi i futbolit Raveci që është në ligën e partë Kosovës, pastaj klubin e basketbolit që është në Super League. Këto ndihma vinë nga kodi subvencioneve, për cilat ka kufizime, kemi bërë të pamundërën që të kemi sa më shumë në fondin këtë drejtim. Të gjitha këto ndohen përmes asamblesë komunale. Kjo shumë e mjetëve që është nda nuk i plotëson kushtet as për së afërmit të cilat kërkohen për garat edhe të ati niveli, mirë po gjithsesi, këtyre do t'ju vije zgjidhja pasi që nga niveli qendror, pasi të vijë në aplikim ligji për sponsorimet dhe tani këto të gjitha çështjet do të sigurisht se do të gjenë zgjidhje më shpejta në këtë drejtim për faktin se sponsorët të ndryshëm, të cilat do të sponsorizojnë klube të ndryshme, lirohen nga taksat nga shteti, dhe këto klube tani që nuk janë pronë e komunës, janë të organizuara si OJQ, dhe dihet për OJQ se si ndohet buxheti nga komunat ose nga institucionet financiare, kuptohet me vendimet e asamblesë, nga kodi subvencioneve. Kretë çka ne kemi mundur të bëjmë, e kemi bërë maksimumin në këtë mandat. Unë kam edhe vlerat këtu, se sa ju kemi nda klubër sportive në qytetin e Ravesit, janë shuma të cilat nuk i përmbushin nevojat e klubeve, mirë po aq ka qenë mundësia komunës. Kjo në takmën do të bëhet përpjekje që të ngriten këto vlera, që klubet sportive që janë në po veç shkurtimisht, sepse e ka përgjyem, të lutëm. Shkurtimisht, nëse mu imi gjetu në këtu, nëse mundën, nëse jo, pastaj. Nëse pastaj. Po, zoti Latifi. Natyrisht një presion direkt institucional që të përmbyllet sa më shpejt palestra sportive në qytetin tonë, e cila po thuj se e ka bërë të pa kuptim edhe deri me tani, është qëllimin pse është investuar dhe pse ka gjatë duhet të zgjasë ndërtimi dhe funksionalizimin i palestre, që i ka bloku po thuj se të gjithë sportistët dhe sportistët tanë fatkeqësisht detyrohen me shku me lujt herë në Suarek, herë në Gjakov, e kudo tjetër dhe nuk kanë mundësi në ambientin e vetë, në qytetin e vetë me zhvillu ndeshje sportive. Pra, sa më shpejt përmbyllet. Në bashkëpunim me OJQ tham që për nevoja të rinis dhe të artistëve, do të themelojmë teatrin e qytetit, po ashtu ne do të ofrojmë grante për ide të reja inovative me të rinjt, në mënyrë që të kenë një mundësi të përfshirjes, të integrimit dhe të ndihmesës për komunën tonë, për krahje shoqatave rinore se Klan Kosova dhe ka plot grupe rinore të cilat meritojnë që t'ju zgjatet dora e komunës, pastaj për krahje financiare dhe resurset të tjera për klubet sportive gjatë mandatit tim sigurisht që do të rritet, edhe për klubin e futbollit, KF Raveci, e posaçërisht për klubin e basketbollit i cili është në Super League dhe po shkon drejt play-offit, po ashtu edhe për klubet tjera të futbollit të cilat janë në përfshatra si KF Mulliri, KF 18 Korriku, po ka dhe klubin Ratkose në Krushe, të cilat në momentin kur aktivizohen sigurisht do t'ju zgjatet dora e komunës me ndihmë, dhe po ashtu gjatë mandatit tim ne do të ndërtojmë edhe terrene sportive në përfshatra, do t'i mirëmbajmë ato edhe në lagjet qytetit aty ku kemi mundësi.
mundësi. Sala e sporteve në Krushet Madhe do të vazhdoj së ndërtuari sa ma shpejt, sala e sporteve në shkollën 4 dëshmorit do të ndërtohet, sepse veç ka fillu ndërtimi i saj, pa edhe një salë e sporteve për nevojat të nxënësve të shkollës mesme 12 maj në Ratkos dhe terene sportive, pastaj edhe aktivitetet e cilat i nxisin të rinj që të bëhen pjesë e vendimarrjes edhe proceseve zhvillimore në komunë do të kemi plot, ndërsa në qendër e komunë, në fokus e komë dhe rinin, e cila ashtu si në qeverisjen e kaluar, ku shumica drejtorëve ishin të rinj, edhe në qeverisjen për mandatin e ri 4 vjeçar, drejtorët, domethënë departamentet do të udhëheqin të rinj e treja, të cilët sigurisht kanë edhe kapacitete, edhe energji, edhe vizion që ta çojnë komunën tonë përpara. Po do udhëhiqen nga një person i cili nuk është fort i ri, po e ka shpirtin e ri, apo? Gjithsesi, unë shpirtin e kom edhe të madh, edhe jam i ri, edhe energjik, edhe dinamik, edhe do ta energjizojmë krejt komunën. Po, këtë energjinë dhe dinamikën do e sfidojmë tani zonja e zotëri. Me qëllim e bëm këtë, sepse jemi krejt në fund, ma bën me dije regjia. Është rubrika pyetjet e veçanta ndaj njëri tjetrit. Zotiva, vetëm shifrën të lutem, po, përmende shifrën, shkurtimisht që ta bëni një pyetje direkte ndaj zotit Latifi, i cili thotë se ka shpirtin e ri dhe me shumë energji. Klubi futbollit Raoveci është përkrah si vjet, edhe vitet e kaluara nga është përkrah me 15.000 euro. Klubi basketbollit po ashtu me 15.000, shkolla futbollit Raoveri është përkrah me 800 euro, klubi shohut Raoveci është përkrah me 1.000 euro, SHKA Bajramsuri 2.500 euro, Anadrini 3.000 euro, SHKA Raoveci 700 euro, klubi futbollit Ratkovci 2.000 euro, klubi futbollit 18 Korriku 2.000 euro, klubi futbollit Zerza 2.000 euro, shkolla futbollit Burimi 700 euro, shkolla futbollit Drenoci 500 euro, klubi automoto me 500 euro, edhe disa shoqata. Dhe më thënë jenë mjete pak, por që nuk kemi patër mundësi. Ta se meritojnë shumë më shumë. Besoj që për këtë dy palët pajtoni edhe këtu s'ka asnjë dilemë. Çfarë do e pyesni zotin Latifi? Smajl ku ke lonë flamurin ku që zdi që ke mojtë deri sa nuk i shku në aleancë. Unë e kam në zemër. Po për para pëse ke mojtë këtë? Edhe në zemër dhe të mbaj sot jam gjemë. Jo këtu, pëse ke ekbi këtu? Po pinrojmë setra. Do herë kur e qitë që nuk e në treshëm. Po përsëri, po t'ju shkep të tjerëve të cilët kanë nevoj me siguri me pas, une me knaqësi ja japë se cili që dëshërën me marë, sepse është flamuri në kombëtar, i cili flamur, i drejtë e dinë edhe ti, po edhe qytetarët e gjallë, po kanë kalu në për gjitha fortunët dhe flamuri ka qenë në balë, e tash jemi në një situatë tjetër, e pikrisht me atë flamur na kemi ka përsy shumë beteja, po s'po muj me majnë se dhe se kom zemër në shpirë, edhe në mendje. Mirë, Latifi çfarë do e pyesni ti ju zotin Vehapi? Zotin Vehapi do ta pyes a je nervoz? Tasha? Tash. Asë pak, jo. E kishit seriozisht këtu? Seriozisht. Seriozisht, pëse menduat se është nervoz? Se kom përshtypjen që edhe kur qesh është nervoz, po... Jo, absolut. Zotin Vehapi? Unë jam njeri qetë dhe jam ashtu. Vetëm zonja o zotri, po që se klikoni në kanalin e Klan Kosovës në YouTube dhe i gjeni debatin e 4 vjetëve më parë, që ne kam drejtuar unë dhe kam qenë bashkë edhe me zotin Vehapi edhe zotin Latifi, ka qenë një atmosferë krejtësisht tjetër, krejtësisht ndryshe, dinamike, përplasje e madhe, lufte madhe politike për dallim nga ajo çfarë është tani. Dhe çfarë pam në 1 orë 20 minuta sa ka kaluar në këtë debat në magazinën lokale, ku kam qenë bashkë me që 2 kandidatët, cilët e sfidojnë njëri tjetrin më ditën e 19 nëntorit, pra ditën e balotazhit. Dhe si tradit, zoti Latifi, zoti Vehapi, ne kemi shtrëngimin e duarve në fund, se ju do e pranoni rezultatin, dhe sot e keni patur një atmosferë tejet miqësore, andaj se besoj që e keni telazhe ta bëni, kush do e bëj i pari, po. S'është problem. Dhe kjo... Jo, s'ka pas asnjë dilemë se do bëhet, po a shtrëngoj edhe unë dorën. S'ka pas asnjë dilemë se do bëhet. Marr parasysh në atë se si kaluam. Zona zotri ishim bashkë me studentët e kolegjit UBT.
Me Smaj Latifin dhe Idris Veapin, cilë ti falenderoj shumë për pjesëmarrjen, falenderit edhe juve që qëndruat me neve. Mirëmbëngjes, sonte rikthehet analiza në orën 23. Natën e mirë.